sot në Berat kam ardhur pas jo shumë kohësh, por kam marrë një kënaqësi të veçantë për hir të vërtetës, sepse shumë nga gjërat që kemi imagjinuar edhe pastaj projektuar edhe pastaj planifikuar për të vënë në zbatim ose që janë në zbatim e sipër, kanë filluar të krijojnë pamjen e mozaikut të një perati që është në një transformim për cilit po merë gjithmonë më shumë rezultat. Në 2023-in, Berati ka kaluar pragun e 800.000 turistëve. Një shifër që askush nuk do ta imagjinonte dot. Po ashtu, volumi i kredive të marra nga familjet për të investuar në transformimin e banesave tradicionale karakteristike në bujtina është mbreslënës. Aktualisht janë 35 bujtina të reja që hap pas hapi do të hapin dyert dhe janë në proces. Ajo që është akoma më e kënaqshme është që gjithë ky proces përveç volumit ka edhe një qasje shumë të sakt e pamja e ruajtjes së vlerave të trashëgimisë, por edhe e futjes të res me shumë kujdes, duke krijuar shije, duke krijuar atraksion. Ishim me kryetarin tek kantieri i tregut të gjelbër të Beratit, që do ketë 120 vende për prodhimet e fermerve, dhe ndërkohë po aty diskutuam për vazhdimin e punës me një pikë moderne grumbullimi dhe përpunimi të vajit të ullirit dhe përpunimi të ullirit. Duhet garantohet zinxhiri i vlerës. E për këtë, në këtë rast, duhet krijohen kushte optimale që vaji të grumbullohet, të përpunohet, dhe që pastaj fuqia shitse e prodhuesve të rritet. Nga ana tjetër, Shqipëria ka hyrë në një fazë të re të jetës vetë, nga pamja e jetës vetë si shtetë, sepse ka hyrë në fazën e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian. Po bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian, që quhen ndryshe negociata, nuk janë negociata si mes dy palve që bëjnë biznes, apo dy palve që duan të merren vesh për një çështje natyrës politike. Janë negociata, apo bizedime më saktë, që e kanë përcaktuar rolin e palve. Bashkimi Evropian thotë duhet bësh këtë, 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 dhe ti s'mund të thuash, jo, duhet bëj këto treja, po këto dy tjera s'duhet i bëj, sepse ndryshe nuk andarsohesh. Dhe këto detyra janë vështira, dhe faza e bizedimeve nuk është një fazë që përfshin thjesht dhe vetëm detyrat e qeverisë. Sepse në Bashkimin Evropian nuk do hyjë qeveria, do hyjë Shqipëria. Dhe qeveria përfaqëson vetëm një pjesë të aktorëve që përbëjnë sistemin e Shqipërisë. Qeveria, është parlamenti, është gjyqësori, por edhe këto të treja bashkë nuk janë e gjitha, sepse është sektori publik, po është edhe sektori privat. Dhe procesi i ndërsimit ka detyrime të rënda edhe për sektorin privat, për bizneset, për cilësinë, për teknologjinë, për certifikimet, standardet, garancitë, dhe gjitha këto kërkojnë leadership, gjitha këto kërkojnë fuqi, dhe gjitha këto kërkojnë mbështetje. Si shprehje e vetdijes shumicës dërmuese të popullit që po, këto gjëra duhen bërë.
Ne sot kemi një pozicion ndërkombëtar që s'kemi pas kurrë. Edhe ky pozicion ndërkombëtar duhet konsoliduar. Nuk duhet të jetë çështje thjesht e një momenti suksesi të një qeverie në Shqipëri, por duhet të jetë profili i Shqipërisë. Profili i Shqipërisë, profili i konsoliduar i Shqipërisë. Për këto arsye dhe për mund numëroj pafund, ne kemi një përgjegjësi shumë të madhe. Kur them ne socialistë. Ne Partia Socialiste. Ne jemi këtu për të bërçmos, që të bëjmë gjithçka që sot më të bëhet më mirë, po mbi të gjitha të bëjmë të pamundurin që nesër më të jetë and sun, yeah, run, run, run.